Ideja për të pasur një ditë ndërkombëtare të gruas u vënë në zbatim në fillim të shekullit të 20 me nisjen e ekspansionit industrial, që çoi në protesta masive në lidhje me kushtet e punës. Thuhet se gratë e një fabrike tekstilesh organizuan një protestë të tillë në 8 mars të vitit 1857. Ato protestuan për kushtet e vështira të punës dhe pagesat e ulta. Protestuesit u sulmuan dhe u shpërndarën nga policia. Këto gra arritën të krijojnë unionin e parë të punës, gjatë njëjtit muaj, 2 vite më vonë. Mëtej në vitin 1911, 120 gratë e djegura në një fabrikë në New York do të përforconin ngjyrimin e kësaj dite. Ndonë se kjo datë ka mbetur në histori si simbolik femërore, në fakt rruga e gruas për barazi gjinore dhe respektimin e të drejtave është mbushur me copëza të trishta historie, ashtu sikurse ka shumë edhe nga ato të suksesshmet. 8 mars si sot shërben saktësisht për të kujtuar gjakun e derdhur nga gratë në luftën kundër varfërisë, shfrytëzimit, përbuzjes, për të shpërndarë nga ato idealin e emancipimit femëror.